barë thotë se Washingtoni po konsideron seriozisht shtimin e sankcioneve të vendosura ndaj Rusis pas aneksimit të Krimes. Presidenti Obama fillon javën e ardhshme një turne një javore në Azi me ndalesa në Japoni, Korenë e Jugut, Malajzi dhe Filipine për të siguruar vendet aleate për mbështetjen e Washingtonit. Kryetare e Rezervës Federale Janet Yellen tha se rimëkëmbja ekonomike e vendit ka shënuar arritje të rëndësishme dhe se parashikimet afatgjata për inflacionin mbeten të qëndrueshme. Dy kompani në Kaliforni kanë ndërtuar një avion pa pilot që rrëshqet në val, i cili mund të përdoret për kërkime shkencore dhe kontrollin e oqeanit.